Rusia ka shprehur keqardhje të thellë në lidhje me legjislacionin e ri amerikan sipas së cilit do të miratohen sanksionet e reja ndaj Rusisë, si dhe do t'i lejohet administratës së presidentit Obama që të ofrojë ndihmë për ushtrinë ukrainase. Zëdhënësi i Ministrisë së Jashtme ruse Aleksandr Lukashevich ka thënë se miratimi i të ashtuquajturit akt për të përkrahur Ukrainën në lirë nga të dyja dhomat e Kongresit amerikan është një hap konfrontues nga ana e SBA-ve. Projekt pritet të hidhet në votim të dytë. Sipas projektligjit, Shtetet e Bashkuara do t'i ofrojnë Ukrajinës paise ushtarake me vlerë 350 milion dolar. Në kuadrë të kësa indime, bëjmë pjesë antitanket, automitet e blinduara, radartë, paise dhe komunikimit për forësat ushtarake e të tjena. Ligjëvënsit në Kiev e kanë mirë pridhujë projekt Ligjin dhe Votimin e Pajnë në Kongres, duke cilësuar atës si votim historik.